Shkodra vijon me traditën e bukur duke zhvilluar aktivitetin sportiv triathlon Labeat. Edhe kësaj herë kjo gare trefisht është zhvilluar në pikën turistike të Shirogës me një pjesëmarrje të gjerë. Tre sporte shumë të rëndësishme që në Shkodër në fakt janë një traditë. E bëhet fjalë për notin, ciklizmin dhe vrapin, ku në Shkodër për shkak të një kontributi disa vjeçar në këtë traditë edhe sot ne përpiqemi ta promovojmë si një vlerë territoriale të Shkodrës. E kjo është një iniciativë e mirë që tregon që në Shkodër ne mund bëjmë shumë më shumë. E bëjmë në Shirokë për të tregu që këtu ka një kapacitet shumë më të madh për me zhvillu jo vetëm sportin, por edhe turizmin, si një atraksion i cili në larmin e vet e pasuron këtë zonë. E tjetë kështu një promovim jo vetëm për sportin, por për atë çfarë Shkodra din me ballë që është e veçantë në Shkodër. Për mua është një kënaqësi e veçantë. Pjesëmarrja në këtë aktivitet është e sportistëve më të mirë që janë përgatitur, sepse do garojnë në tre gara. Dhe kjo është e veçantë e kësaj pune. Unë do doja që t'ju uroja suksese. Është me të vërtetë një nismë e shkëlqyer, një traditë e shkëlqyer e Shkodrës. Këtu nuk ka fitues dhe humbës. Këtu janë të gjithë fitues. Vetë pjesëmarrja, vetë organizimi i kësaj është një ndërje e zakonshme. Trajneri i notit Enver Muriqi, edhe pse në një moshë të thyer, vazhdon që të kërkojë kushte për sportin e notit duke thënë se nevojitet ndërtimi i pishinave për stërvitje. Muriqi shfrytëzoi praninë e kryebashkiakes Ademi për të bërë kërkesën e tij. Da kushte i kena pak pëtësia. Për shembull, ja sot, erë nuk mund të bësh stërvitje. Ban stërvitje, pasash stërvitje. Pishinat janë pa u bon kërkum, me bon i pishinë si që kanë bon rrethet tjera, si Tirana ka dalë në krytë, si Tirana e njofë, si pjesë marë, se po e cilësorë. Sa të janë bërë cilësorë, se kanë pishinat e mëllë, dhe bojnë 12 muaj sërvitje, në bojnë 2 muaj, edhe është shirë të rrimë atë rezultatit. Triathlon Labeat është një garë që është zhvillohet në tri disiplinat të ndryshme, sportive, not, ciklizm dhe vrapim. Në fund, fituesve, ju është dhënë edhe certifikata nderi.